Të jemi për para gjukatës apelit nesër apo maksimumi pas nesër dhe jo që ne të dikojmë në drejt për drejt në dhënjë në vendimit, sepse po ja them posaçërisht që dhe unë dhe zoti Korreshi dhe të gjithë deputetit që cili kemi diskutuar, nuk na intereson absolutisht në çka është vendimi i gjukatës apelit. Pra që do të thotë ne nuk jemi për themelin se si jepet, por na intereson që Partia Demokratike Shvecia që mos rrinë më në agoni. Është më mirë që në këtë rrugë ku nuk ka konsensus midis palëve, do të ishte një zgjidhje përfundimtare vetëm me vendimin e gjykatës. Ne shikojmë që të dy palët bën triqe mos e kput, dhe tani kjo ka shkon në dëm të gjithë demokratëve. Atë për pasën e një zgjidhje se si ku është Selia, ku është Vula, ku është firma, të gjithë jo si ne, ka dhe shumë pjesë tjera, pjesa gri apo pjesa intelektuale që mendon që duhet të kenë një zgjidhje përfundimtare ligjore, përderisa kjo punë shkoj me rrugë gjyqësore, që për mua është nuk duhet të ishte rruga e duhur për të shkuar në rrugë gjyqësore, me të drejtën Partia Demokratike që të vendosen nga i treshë gjyqtarët majmë peng një vendim të 650.000 votuesve të Partisë Demokratike, por gjithsesi kemi arritur në këtë farfe, jemi bër gazi botës deri këtu.